Vetëm një fakt, inceneratorët nuk ka. Inceneratorët nuk janë prodhues energjie. Dakor? Ndërkohë që impiantet që ne kemi ndërtuar janë impiante për prodhim energjie, të cilat nuk janë ndërtuar dhe nuk funksionojnë. Kjo është tema tjetër, do ta vazhdojmë këtë. Tash, zoti kryeministër, për ta përmbledhur edhe unë. Nuk janë ndërtuar, po si më nuk janë ndërtuar, unë sot, ato janë aty. Po tash kemi shku. Jo, godina po. Do të vi me fotografi. Po. More, unë kam qenë atje, si nuk janë ndërtuar? Unë e di që keni qenë se unë ju pash. Kanë bërë syt. Zoti kryeministër, unë ju pash në inspektim. Në vitin 2018, në vitin 2018 ju pash në inspektim me Klodian Zotën dhe Selja Gugallën. Unë e di që ju keni qenë. Problemi është këtu, ju përmendët një term që mua më bëri shumë përshtypje, ekopark. Dhe me që përmendët termin ekopark, do doja t'ju përmendja një term se ju jeni edhe njëri i lexuar, i cili quhet ekomafia, i cili pasurohet më së miri. Jo, vetëm kaq, një koment kam unë, kaq dhe mbylla, po e mbyll. Po, ekomafia, po tash nuk po e thot me gjendje kët. Ja ta them unë. Unë ekomafia. Jo, po ju them një term. Ju përmendët termin eko, po prapo. Për kulturë. Po, dhe se ekomafia ka po fut këmbët edhe në Shqipëri. Aty ku ishin lopët me dhëm peshkaqeni, po, ja, aty ishte landfill. Aty ku është, gjelbrim me fusha sporti. Ja vetëm ta mbaroj këtë dhe fol sa duash. Është ekomafia. Zoti kryeministër, unë i kam sjell ti komisioni sot për një punë të nderuar që ka bërë prej 4 muajsh, mendoj që ka dhënë rezultat. Një libër që quhet Korrupsioni i shpjeguar të rinjve, i shkruar nga dy magjistrat shumë të famshëm italian, prokuror të antimafias Raffaello Cantone dhe Francesco Carignella, në të cilin flitet për termin ekomafie, që ka pushtuar Italinë dhe sigurisht shtrihet edhe në vendet e Ballkanit, dhe dua t'u lexoj vetëm një pasazh i cili na sjell në situatën ku është sot Shqipëria. Do. Për korrupsionin. Korrupsioni nuk është vetëm një krim kundër administratës publike, por është shumë më tepër dhe shumë më keq se kaq. Është një problem kulturor, një smundje shoqërore, një dramë ekonomike, një plagë për demokracinë. Paratë që përfundojnë në xhepat e të korruptuarve i zhvatën shoqërisë, të mirës përbashkët, të ardhmes së bijve tan dhe çdo njërit prej nesh. Ato nënkuptojnë vepra publike të papërfunduara, spitale jo efikase, mjedis të dhunuar, kulturë në kolaps, mendje në arrati, drejtësi të shtrëmbëruar, humbje të investimeve të huaja dhe imoralitet të politikës. Korrupsioni është pikërisht vjedhja e së ardhmes. Dhe nëse Shqipëria, zoti kryeministër, qeveria, në gjithë raportet, nuk do të shënonte rekordet zeza, dhe ne nuk do të kishim, jo, sipas Eurostatit, nuk do të kishim rrogat më të ulta në Europë. Nuk do të kishim pensionet më të ulta në Europë. Tash vetëm zërin e kanë. Nuk do të kishin ikur 500.000 shqiptar dhe 100.000 të rinj në këto 8 vite. E vetmi arsye do kishte qenë nëse ne do të kishim patur një mirë menaxhim të fondeve publike. Por duke qenë se korrupsioni i kësaj qeverie është i shtrirë në gjykimin tim, në çdo qelizë të qeverisjes, prandaj Shqipëria është sot në këtë gjendje. Faleminderit për durimin. Nëse do të kemi kohë, unë mund të bëj prapë pyetje të tjera, po të flasin kolegët me shumë respekt se jam i bindur që kanë pyetjet e tyre. Faleminderit. Shiko. Më fal. Tani në asnjë mënyrë nëse më dëgjon mua ti s'duhet futesh më në këtë bisedë se bëri një mbyllje ala grande. Me këtë që i futen mbrapa rrogat pensionet, vetëm zërin e kishe tëndin se fjalit ishin të ati ustajt që është në fushat, nuk e di në cilën pik të globit në këtë moment. Por, s'ka rëndësi, më regull, vazhdo, linjën në regullje. Tani, prit, jo. Po, ju lutem, vetëm ulni tonë në zëri, dakord. Kam koment. Dakord, pra, mos flisni, mos u drejtoni me këtë tonë, ulni tonë në zëri. Keni përre që zëri im ngrijet kur ndërjuni ju dhe ngrijet mekanikisht, nuk ngrijet se e ngreun. Gjukova që përfundoj, Tashti, Raffaello Cantone është miku im. Një nga autorët është miku im. Është këshilltar. Këshilltar. Në sensin jo me pages, po është një person që ka ardhur në Shqipëri, ka punuar me ne, na ka këshilluar për të ngritur gjithë strukturën antikorrupsion dhe për gjithë pjesën e administrimit dhe të menaxhimit të akteve, dakord, është po ashtu një mik i ngushtë i sekretarit përgjithshëm, Ëngjël Agaçi, Don Agaços, dhe
Ravajden Kantonen të premtoj Belind që do të ta prezentoj, nuk ka nevojt vide unë, se po na bëjnë një fotografi dhe pastaj gjërat mund të komplikohen, po kur të vinë Shqipëri do t'i them të takoj ty si ledzuzit i zelëshëm. Me që ledzove Kantonen, unë do të ledzoj Sali Berishën. Nisur nga hierarkia e mbetjeve, incenerimi, qëndron një hap më lart nga landfildi, përveç se kërkon më pak sipërfaqe toke, e sakt kjo, për ndërtim, incenerimi ka më pak ndotje në mjedis se landfilli. Zëri nuk e bëjt do të si aji, e ke parasysh. Gjithashtu, djegja e mbetje, që shëndrohet në energji, mund të përdoret institucionet publike, shkolla e tjerë. Ndërsa, nga depozitimi i mbetjeve në landfill, nuk ka asnjë përfitim, dhe kërkon trajtim edhe pas mbylljes. E saktë edhe kjo. E saktë edhe kjo. Bazuar për sa më sipër. Për çdo kërkesë koncesionare të propozuar. Vlerësojmë në bazë të masave të planifikuara në planin kombëtar, që është pjesë përbërëse e strategjisë kombëtare të mbetjes miratuar që është pjesë përbërëse e strategjisë kombëtare të mbetjeve. MTM-ja, kush është MTM-ja? MTM-ja kanë pas dhe këta, po. MTM-ja kishin këta. MTM-ja vlerëson gjithë ato. Pastaj, trajtimi me temperaturë të lartë i mbetjeve të ndjekshme, në impiantë dhe kthimit mbetjeve në energji. Sepse mbetjet nuk janë më thjesht një material që duhet gropozë. Dhe i saktë sa liu. Apo ato po kthehen në burim energjie, po kthehen, domethënë ai ka menduar që ka prodhuar energjinë që atëherë, kupton? Të vlefshëm dhe dobishëm, ose ka pas parasysh Europën. Njësër teknologjisht të vjetra rikuperon vlerat më tejshme nga mbetit bashkiake. Kjo është pak si ato fjalimet e Saliut kur e ke parasysh. Dhe në fund thot, këtu impiantet incinerator me rikuperim energjie, ashtu si dhe teknikat të tjera trajtimit termik, si degradimi anaerob, piroliza dhe gazifikimi dhe proceset ndryshme të kombinimit të mekanikës energjie janë prioritare. Tani, kjo është 2012. Dakor? Kështu që unë jam i bindur që unë jam i bindur, fare, unë tash është i sakti këtu, i ka të sakta këtu, i ka të sakta, nuk diskutohet. Puna është, me që më citova të, po të citova këtë merë lexues studios Aliun për këtë pjesë. Dhe besoj kësaj, se Saliu sot do të thot gjë tjetër, nuk diskutohet, si shta për Skavicën. Skavica tha është ëndra ime, tani thot Skavica është ballkimi i Kuksit, i Dibrës, më falë. Unë vetë mendoj që kjo është një revolucion, që ju nuk e ndali dot, as me komisione e timore, as me balona afera që i ngrini lartë, që shpohen prokuroria nuk duhet këtë asnjë kujdes, prokuroria duhet hetoj çdo gjë dhe kushdo qoftë që në ndërkohë mund të ketë bërë çfarë do qoftë për të përfituar, të përgjigjet vetë. Nuk ka këtu, janë të ndara gjërat. Këto gjëra janë të ndara. Janë të ndara dhe nuk janë ndara këtu sot. Këto gjëra ndahen ditën kur ministrat e mi marrin dekretet. Karrigen ku je ulur e ke nga unë detyrën do ta mbash vetë. Kaq, se cili di detyrën, se cili di punën, unë jam këtu për të udhëhequr dhe për të pastruar Shqipërinë. Pastaj, që ishte shterus. Për të nxjerr lek. Zoti Kliçi thotë që ishte shterus. Për të nxjerr lek nga plerat, lek të palishëm, është krim. Kush e bën, kush e ka bërë, edhe çfarë do qoftë. Kështu që në këtë pikë as unë ditë këtë temë që me gjithë ministrat e mi përfshirë dhe me Lefter Kokën, unë kam punuar për këtë punë dhe nga gjithë bashkëpunimi me Lefter Kokën, as më ka folur për lek, as ka të gjuar nga unë, as gjithë tjetër përveç se të bëhet puna. Kaq. Atëherë besoj që përgjigja ishte shteruse për zotin Kliçi. Shumë faleminderit për besimin, zonja kryetare. Faleminderit zotit Kliçi për pyetjet e tij. Unë besoj që duhet i rikthehemi rendit të ditës të këtij komisioni për